Në gjykatën Elbasanit të shqyrtuar këtë mëngjes, një tjetër mas dhe në munges ndaj autorit të vrasjes në bulevard disa dit më parë. Horgito Peqini ishte në arati për vrasjen e Madrid Ulqinakut. Do të lidhemi me Bruna Kërcykun. Bruna, të përshëndes, çfarë ka deklaruar Peqini pas arrestimit? Horgito Peqini dhe Claudian Sallufi janë dy personat që kanë dalë sot para gjykatës të akuzuar për vrasje kryer në bashkëpunim të Madrid Ulqinakut një javë më parë në qytetin e Elbasanit. Kanë dalë sot para gjykatës për të njohur me verifikimin e kushteve të dhënjes së masës së sigurisë. Arrest me burg kishte dhënë më herët gjykata e Elbasanit për dy autorët e vrasjes, më herët edhe një tjetër 18 vjeçar është ndaluar po për të njëjtën akuzë, për të njëjtën ngjarje, pra vrasja e 33 vjeçarit në bulevardin Elbasanit. Peqini do të merret në pyetje në pranë të psikologës, pasi figuron ende i mitur 18 vjeç, ai mbush në tetor. Çka do të thotë që edhe kodi penal parashikon një sër procedurash për atë si i mitur, edhe pse kreu një vrasje në mes të bulevardit e Elbasanit me pistolet. Ju kujtoj që pistoleta dhe një krer me 6 fisheku gjet nga policia e Elbasanit disa ditë pas vrasjes në luginën e lumit Shkumbin. Kanë bashkëpunuar edhe familjarët për arrestimin e dy të kërkuarve, thot policia e Elbasanit, ndërkohë që në fund të seancës gjyqtarja vendosi sërish të lërë në fuqi masën e sigurisë, arrest me burg për dy të ndaluarit për vrasje në fjalë. Bruna Kurçukut, falenderoj për gjitha informacionet që përcolle.